Eu nu cu doar un lot me descuitimes e me descangas shfaqet kryetrimi fjale pak ndërgejmë badegësh e sytha pëmesh mërzi son i veka pak sërish vjen stina e ne ndëroj mosh vetëm a i vetëm a i s'plakët kur uj bjeshkëve i rjell për posht a i A i lërtësohet si flamur. Si çdo fest tjetër të Kosovës, po edhe Shqipnisë, shqiptarë destinacion kryesor kanë prekazin, masaksisht e Skënderajin. Kjo për shkak të mirënjohjes edhe të respektit që kanë ndaj familjes jashtëore, cilët e sakrifikuan jetën e tyre që na sot me gëzu lirinë. E sot unë erdha me 7 mars edhe po du me kqyr Skënderajin në një perspektivë krejt tjetër. Se zakonisht jena mësu që në Skënderaj me po një Skënderaj historik. E sot po du me cilë në perspektiven e Skënderajit festiv. Po këqyrim sot në Skënderaj se çka ka. Edhe si po na mirë presin, apo na qesin me hongër pa parë. Sa ka ndorën e shlirë. E të jë, e të jë. Që atje është u bo skena. Që sot, prej orës 6, nukët kanë me performu për ndirë të kësaj feste. Komuna e Skënderajt gjendet në qendër të Kosovës dhe ka rreth 50.000 banor. Si pas historisë, Skënderaj është i banuar që nga kohrat e lashta ilire. Disa nga vendet që dëshmojnë lashtësinë e këtij territori janë Runiku, lokaliteti neolitit e hershëm dhe të ri, si dhe Syrigana e shumë të tjerë. Lumi Klina kalon në përqendër të qytetit të Skënderajt me një thellësi mesatare dhe një gjatësi prej 40 km. Okej, okay, po shojmë, po lipe me hangër bëk. Kërsi ti baloni, a? Thënë me ndryshme për shkaj, mirë e ki. Te provoj, apo më qesin me hangër bëk, po sve di të cëli me hi. A qaj, a qaj nej? A të... Qaj. Që të bëj një kontakt një arë me sy, këshyre. A bëjmë bëk? A? Shku më sa t'jo. Qa bone, aje lot? Si, lindriti. E kam një sfit. A kësa mujt me hangër të jo një dyner pa pare? Po, ma. Për një me hangër? Pa problem. E për shokën të emi? Jo, për ato. E për ato, a? Okej. A një. Dy dynera. Për mu po... A? Po... E lajnë po komplet. Falem derët. Te të bëjë ty gjera. A mund shumë e nejë se pak në zetë ofër. Po da me hongër. Dhe në zejo pak. Po që në domë? Hajë. Hajë.
Falemderi shumë. Hajde, kalofshi mirë. Tung. Ciao. Barku jo mosh, nëse të të nesë. Ja, unë mire kam. Mire kam e qenë. Ta është kryrim që ka ka në Skënderaj. Shkojmë të shtatorja Ademit. Heroi ton. Qendra kulturës Hasan Prishtina, Skënderaj. Në qatë foto është Hamz Jashari. E pse është atë është se Hamza ka qenë edhe artist. Edhe aktor. Për ndryshe, Skënderaj njihet edhe si vendi ma kryengrec i trojeve shqiptare. Ajnë periudat ndryshme, ka linde ka rrit, trima patriotat mdhaj. Për shembull, Shaban Polluzha, Hasan Prishtina, Shote Azem Galica, Tajer Meja, Ahmed Delia, e shumë tjerë. A edhe mos të harrojmë se Qyredina, Ushtria Qlirimtare e Kosovës i ka themelet këto, në Drenicë. Po shkojmë pak te parku. Të këqyrim që ka ka në park, të ikëm pak qendrës. Kik! Më të së të kom dalë në kuadër. Do me thonë, sot dëgjohet vetëm kënga patriotike. S'di apenin. Të ky park rrjedh edhe lumi Klina. Të pas ka ujë. A për dënë te? Ha? Jo? Hajde, hajde. Nëse po kesh? Hajde, hajde. A do me ndimu? Jo, jo, jo. Për i me? Jo. Që dënë, a ti qënë kërë? Po marrë se për ti qaj. A që kjo Mercedes, ja po? Mercedes. Hajë se të nejt jem. Që kjo po mërshet. E vitë marrë. Qa? Namin jam të e bo. Hajde, falemderit shumë, kalofsh mirë, na nash ta shiu ma pet, mas i pas ke me dalë. Shola për të mira për këzime. Gjeth i shola. Falemderit. Po doken do shenjat mira.
djeli pak po del. Edhe njerës po shoqeve që janë të orë se qere ma shumë, është treni për kafe. E nesë më do këtë po të shkojnë nua shumë ty qëtash me, me njerës. A ndrojnë a venet? Që dojnë lirësht? Ha? Ej. Po dhe po. E, për ndryshe, për bol meje, është edhe prekazi. Atje ku kena me shku pak ma vonë. Se po du me këqyr njerë qendrën, tani në prekaz me shku pak ma vonë. Jo, halo! Apo ma gjeni në ikon? Ku? Për një me a? A një vishë kur t'ju vimë ma që ilderën? Gjithashtu kalon shumë mirë. Masi na veqerë do me edhe të qendra kulturës, unë po kam qef me hy edhe në muze, edhe me i këshyr eksponatet e këti muzeo, edhe me pas e cila është nështë ama e vjetra. E, për me folë ma shumë rrëth këti muzeot, e kemë Zotin Bahre, përshëndetje, si kalut, për gjatë si muzeot. Fillim e shlajnderi shumë që na pritë. E di që e keni pak në ngarku me ditën, po e vlerësoj shumë. Jeni të mishtar, kur do qohë? Shlajnderi. Mu më tregun që kë muze ka një vlerë, ka gjatë madhe. Po, muze është i një rëndësie të veçantë. Ka eksponate nga lëmi etnografis, arkeologjis, mirë po hapsira nuk mund sënë që të bëhet ekspozimi të gjitha këtyre eksponate. Më përsho që pas ka mas shumë të veshje? Po, këtu e në veshje që e dalojnë regionin e Drenicës për regionin tjera të Kosovës. Jënë veshje originale që jënë përdorë zakonisht në vitet e 60-të, 70-të të shekullit të kaluar. E cila ndoshta prej eksponatëve, qëto është ma e vjetra? Po, si ma e vjetra dhe më karakteristike merën këta duqit e Gjemaj Lauris. Ne i themi duqi. E qa është, ma konkretisht? Kjo është përdua për fara, kur është kjo fara, qofte grullë apo emisi. Kjo për lëkurës, a? Për lëkurës, mirë, po është përdua dhe në drekti, zakonisht kur kanë shkua dhe kanë bërë. Shqitblerje me gjera të ndryshme. Po ashtu është karakteristike edhe kjo veshja të femrat anteria. Po. Qka është e veçant asaj? Edhe kjo është veçant se dalan prej anteria të regionëve tjera qoftë në Kosovë, po qoftë edhe në Shqipëri. Kjo është karakteristike këtu. Nësa është e fështirë me, përmënej së saja, për janë të gatshëm qytetarë që me japë eksponate me vlerë? Të thëmë të drejten, gjdo qytetarë i komunës e Skënderajt e ka një loj fanatizmi që dëshërën t'i ruaj ato elementet e vjetra në për shtëpit e tyre. Me gjithse kanë dhuruar shumë dherë në vitin 2002, është dhurim falas kështu në ekspozë, në muzeum këtu, ku ndodhemi. E okarina a ka, përshkak se okarina është gjetë taman këtu në Runik? Okarina është gjetë në Runik në vitin 1968, mirë po aja për momentin ndodhët në Beograd. A në Beograd? Po, është pjesë e bisedimëve që okarina dhe eksponatet tjera të kthejnë në vendin e origjinës. E cilat eksponatet tjera kohën? Po ka eksponate tjera, kryesisht edhe nga viset tjera të Kosovës, mirë po si ma karakteristika është okarina. Se pas na ditë që është, më ka mendu që e në muzejt të Prishtinës? Jo, është atje, për momentin. Po me sa di, jënë gjetë edhe okarina tjera dë vogla në për Runik, po, sa kom një? Pjesë, zakonisht, kur
bëhet e gërmimi ose verja e gurë themeleve të ndryshme, për arsye se shkon një thellësi dikon afër gjysmë metër dhe ka eksponate për plak. Bilja është karakteristike se edhe kjo hynesha në front, që është edhe si simboli i Prishtinës, hynesha në front ka për plak në Runi. Apo, a? Po, sa të dani. Wow. Është, bilja është... Dhe kove të fundit është gjetë një eksponat shumë karakteristikë, është një filxhani kafes, që po ashtu i përket periudhës së Neolitit. Dhe është një prej vendimeve që kanë marrë arkeologët në Prishtinë, ato bëhet tash konservimi, edhe me siguri edhe ekspozimi i tyre. Pjesa më e madhe e eksponateve të Skënderajt ndodhe në muzeum qëndror në Prishtinë. Për ekspozim. Shpat, kjo është një shpat që ne nuk e dimi ende sa e vjetër është aja, është premtim prej ministrisë, ekspertët do të vinë të vlerësojnë cilës periudhe përket. Ndërsa kjo armë është përdor zakonisht në ato ushtrimet e para, fillestare, që ka përdor edhe komandanti legendar Adel Jashari. Wow, këtë tiraj bashkë qëto? Po, kjo armë po është. Kjo është një telefon satelitor ku ushtria shirimtare e Kosovës janë marrë vesh prej zonës në zonë e tjera. Kjo është edhe një karakteristik tjetër dhe ky libër, e shihni sa? Është, dhe të thëtë edhe libri është sulmu në rëmë plumë që është të duhe. Ka... A më i me këqyrë deri ku, dhe ku është ku? Po, deri në këtë pjesën këtu, që është dhe të tëtë në plume, kanë sulmu. Të tëtë, asë libri nuk i ka shpëtuar agresionin sërbë. Po ashtu, si karakteristik merën edhe disa monedat kohës e Ahmet Zogut, janë franga shqiptare. Va, ku janë gjetë këto? A i kanë përru? I kanë sjellë, kështu nuk e di. Ta zonë për shembull 20 franga. 20 franga. Po. 20 franci. Këto janë... Banka Kombëtare Banka Kombëtare e Shqipërisë. Në regullë në spojë marrë ko, ma shumë. Faleminderit që keni gjetë ku. Faleminderit juve. Faleminderit që na sfjegut paka shumë edhe për muzeon. Shpresoj që herën tjetër me një objekt. Me siguri se të shpresojmë të jetë hapësira me madhe. Po, sigurisht. Ku mund të bëhet ekspozimi si duhet. Kofe. Po. Hajde, për hajde. Ti përma që ta? Po, alo. Hajde, për hajde. Bashkë është të lypë. Po, e në të të ku, ku përta me hinë? Ku ki shëfte? Në më të të na onë njëjtë. Njëjtë, a? E një? Në, në. Zua, e minë se në kjo. Zua, pa e ndërë shumë. E shë që që po festojmë liri, që a ka këto në Skënderaj interesant? Sintanaun. A ma shumë... Ora ka posë aktivitete ma shumë tash. A po, a? Nuk e di. Ma shumë në gjinja për mënyve në për një jetë e zvete. Hajde, shumë pa ndërët. Në në shumë jetë. Kamerman. Kështë është ledzaj? Ilir Shachiri, Arif Vladi, Shkurte Fejza, Leonora Jakupi, Goldejgji, Kastria Tusha, Ismet Begjeti, Violet Kukaj, Nikol Nik Prelaj, Rifat Berisha, Grubi Polikonik Bilbilat, Asambli Këngëve dhe Valëve Shota, Shkodran Tolaj, Pazirela Qica dhe këngëtar tjerë me emër.
Falinderit. A ne, ja? Okej. Po bona dhe... Po më një manon më mojnë që ta përë. Ima me pak sojnë i manon hokët, pretë. Pretë një, ma me sojnë i manon hokët. Përra, e vizon. Vizë që qëpar gjendë jom bleho t'jollë. Po ta. Tu këtë e bënë një emision t'ja, ku? Po. E, super. A ke hangët? Kë ki kameronin. Kameronin? A, një të qekë? A, qka më imë një një u? Po. Koncerti ka më bëjt qëto, në ora 6. Sigurisht ka me konë koncert ma shumë me kongë patriotike. Kështë që sheshin qëta shpesha e qëto, vishë s'ki me po. Plot njerës ka me posë. Qa mjeni mu? Vrish më sërë shtim e quran. Hajgore, qa ki nevoj? Shtim qëtu për mas, a ki me qëtu të qaj e tjetra. Të qaj e tjetra. A e qënë kejtë që ke ka pëllon? Po, peqojmë skejnë. Po, më nëjë. A po në shëmë? Po. Qe? Ja, hajde. 3, 2, 3, 2, 1. Epopeja ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në përkujdesin e qeverisë të Republikës së Kosovës. Ja, u ka unë njerë e Falinderit të njallë, kalli është i mirë. Na po i lojmë njerës në punë të vetë, se ata e dinë mas mirë i shohë e punu, unë ishe provova pak. Edhe policia i krynë kontrolën e tyre, e sigurun vendin që s'ka kur gjo, edhe na po i lojmë sigur të vendin, edhe po shkojmë tre kasë pak. Shkreni është? Ajni lodhë? Ju, si ka lutë? Ajni mirë? Po ju? Që, mirë? Vëllë i ka pak. Jo? Si jeni? Si ka lutë? Ajni lodhë? Në mërna pak mërë kushin një. Me që kam ju një mu? Ona? Unë jam gazetar. Gazetar? Gazetar i ATV-s. Po i kohet? Unë e jam i Komoranit. Komoranit? Po. Qësh jeni jo? Mirë, dirë. Qësh po kaloni? Po ka përsi. Shnejta mirë? Mirë, bërë. Po kesh po punën, hallo, shnejta. A po punën shnejta, ma shalla, valla. Halal ju koftë. Kaso vjeqar jeni? Unë a... Në 8, në ndurë, për 90. 90? Wow. Në 8, në ndurë, pisa në shmi. Halal të koftë. Halal të koftë e shnejta. Me 2 të kotërën, 76. Për lakmi. Qysh keni mujt me rru shnejten? Qysh e keni rru shnejten? E keni rru shnejten?
Ka kanë ledru këtë kombë të vetë. Apo, a? Ka dhe u shënirë. Falënderit, gjdo të mirë. Ku më s'me thonë sa të mirë? Po më qefë. A ka më rëpuk sa të vetë? Njëherë. Dhe pra më rëpuk sa të vetë? Pak më vënë ashtë. E, vishën të moj menë. E tash na, erdhëm prej kasë, po prej dishpak se unë e kam një lidhje direkte. Tani vazhdo vlatë. Unë e gjendëm tash për momentin e prej kasë. Pak me herët keshë edhe në Skënderaj, këtu në qendër, ku janë du po përgatitjet për koncertin i cili kam me umbajt në ora 6 me këngëtar të shumët. Qëtu pas kam një dhejtë për shëndetje, si kalut. A do një pyjt një qka? Po, atjetër. Mos keni me dhejt flakën me qëto? Edhe pak minuta. Edhe pak minuta, a? Derin sa? 15 minuta në 6. A, okej. Që shkon procedura? Nuk e di? Në radhitemi me rad. Do njësë nga bunkeri, do për shpjes, e dhejze. Pasaj, pa pasave. A, okej. Krejt shkon i atje, bashkohe? Po. Okej. E qësh jeni përzgjedhjo? Na jena kom pjesët e otrit, okay. Do me thonë jena na pjesët e otrit edhe një grupi valzimit. A, okej. Okay. Edhe qëfar ndjenje për juve është? Ndjenje shumë bukur normal. Masi jo keni me besoj që jeni një pjesë ndezjes e plakadonit. Po. Qëfar ndjenje është? Është kure ndjenje... Kure edhe qëfar vlerë po mëna i ka këtë. Është një vlerë normal që është ndjenje shumë e mirë. Edhe do të me pas fat njëri këtu për... Bash, edhe në e konsiderajnë dështa fat që ju pas ka ra me bartë flakën. Okej, ju në s'poj marë pro ko, vazhdojnë, shihemi ndështa të flakë atje. Hajde, tëmë tëmë. Ku, që kësha po që afeoj me marë, edhe me dhejzë. Rezistenca a familjes Jasharin ndaj regjimit sërb bërë që kjo familje të ishte cak i sulmeve nga forcat policore dhe ushtarake serbe. Me qëllim të vrasjes e komandantit Adem Jashari dhe familjes e ti, në prekaz me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998, u zhvillua njëra ndër betejat më të rëndësishme kundër agresionit ushtarak të Serbis. Forcat të shumta serbe sulmuan familjen e komandantit legendar Adem Jashari, dhe pas një rezistencë të fort, u vran 55 antarë të familjes, në mesin e tyre, gra dhe fëmi. Kjo ngjarje bëri që të gjithë shqiptarët të mobilizohen për çlirimin e Kosovës. Kështu me 5, 6 dhe 7 mars, ndërohet familja Jashari si dhe të gjithë heronjë, dëshmorët dhe martirët të cilët nuk kursyen jetën për liri. E me natën e zjarave, përmbyllen edhe ditët e epopejës e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, kështu që na popresim, flakadanet do të vinë nga tri anë, edhe do të ndezet flaka atje. Kështu që neve veç na mbetet, me pritë shto, edhe me shiju këtë atmosferë.
Për në qojnë a rrugën? Ka me që më rrugën? Për ndryshe ekipin e kemë, ne? Për ndryshe ekipa jone atëvës. Si gjithmonë e gatë shme, edhe për hëm live. E na kena shumë a letë si s'jena live. Ta kanë stresin. Qe? Ekipa, stres. O, nuk po shkon sinjali, o djali. Lute. Nale edhe ndimoj. Lute. Pasi që edhe undez jari, po kalojmë na të qendra. Aty ku është edhe koncerti, cili ka umbojt, që aty ku e bona s'kjene n'gati. Kështu që, hajde, që veç qytetarë të filluna me ardhë. Qa do me thonë kjo ditë për ty? Gjithmonë është emocion, këtë vjekë të Drenicë.
posaçërisht në këtë ditë 57, 67 mars, janë ditë që në këthejnë në kujtesin tonë historike të këti vendë posaçërisht me këtë sakrificë. Ashtë madhe që ka bërë familje e Ashari, fisi e Ashari, Ndërnica, Kosova në përgjithësi. Janë ditë kur njerës takohen, kur njerës sillin kujtimet e veta, ato që janë të paharrueshme në jetën tonë. Po ju sindini kur e dini që jeni ndoshta pjesa e historisë me këngë të juja, që i keni frymëzu plot ushtar. Detyra jonë ka qenë ajo, detyra jonë, besoj që kemi kry mirë. Unë ju që besoj, po ta vërtetojni që mërqen, për shkak se edhe gjeneratat e reja hala frymëzohen me këngë të juja. Faleminderit, shumë sukses. Faleminderit shumë. Sot mirë, faleminderit shumë. Norbert. Norbert. Per dire. Per no. Ok, menore. Faldere. Shumë. A je mirë? A je mirë? Që, mirë, jo? Si ka lutë? Mirë, falenderit. Mirë, anërës? Jo, jo, ta jena nëzej këto. Jo, si ka lutë? Mirë, që njështë ta mirë të njërë, me dojë. Po, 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 që ja. Hajtë. Do këtë fami anë e shqieta, po. Po, jo me sësëm për qeli. A ke hongër ti? Unë këm hongër qatë kini qeshë. A për një me hongër? Kështë po anë ti. Qka ke hongër, bro? Ani jo. Po nuk po di. Po di asë vetë qka. Hajtë rizotë, a për? Rizotë vici? Pule. Pule. Ok, hajtë. Spilo me. Po në në kjo të cilë. Jo, kamera unë nuk do, po këmështë. Po të me këshyrë ti, a? Jo, këve që gjeranë. Okej, anë, falënderit. Mirë, mirë se në një janë. Mirë se jo kemi gjetë, shumë falënderit, për gati shmerim. Edhe... Gjeni gjithë më këtë orë, orë në do tërë. Ma të rëndësishme që është për njëve, dëse i përkrejt njerë që jetë në Kosovë, e di që ka kalu e di këndërësine kësoj dote. Për ty që të me thonë një lindje rritë një Skënderaj, qysh është për ty? Shumë djenje mirë, si do mos që jam e prekozit, gjithë ka jam shku, e këmë pasu që jam e prekozit, të më kuptet e qëtët, këmë ka vetë e poshit një, të këmë thonë e prekozit. Në Skënderaj për prekozit se një që a vetë e shumë krenore, të i vetë. Alo ma e apërt. Po, këmë ka bo shumë krenore. Sigurisht. Dhe mos me orë për një vendit, të prekozit, ajo është, dhe të më këtë nari ma bolë s'ka. Që kjo hamburgerit? Wow. Ajmë në e shumë, sa mirë për sërvoj kanë. Që, a keni qëf me posë gjithë shto për shamë Skënderaj me atmosferë? A në dhe tjera në zakonëshme, a janë... Skënderaj gjithë në po atmosferë. A po, a? Janë njerës të mamë, mikëpritësave, atmosferat. Ja, po. Super, ja, për mikëpritja e vrejta, vëllë. Së është që këmë dyshu. Drenica dhe me kalu kesh. Nuk pamen. Së lejojmë. Bashë. Në kam kalu që. Përnohë u gjeta. Në gjeta. Në gjeta. Në gjeta. Në gjeta. Falënderit. Që. E di shabre si smesim jashtë. Ani ku në Skënderaj, jo bre. Falënderit, shumë falënderit. I një të njësorë gjithmonë. Falënderit. Përse qekë me kalu mirë. U gjithë. A i këmë pro. Penis? I po. Hajde. Preje. Okej. Atë janë të ju këtë ditë?
Okej. Po shtëpia port jo është çatë. Okej, shtëpia port e jashtë orajt. Okej. Po shtëpia është pesht. Okej, faleminderit shumë. Hajde. Kalosh mirë, faleminderit edhe jashtë shumë. Hiç kujto. Ini gjithë. Faleminderit shumë. Me të mirë. Tash unë ja mora kontakte, dalim edhe për çefe. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Natën e mirë. Kalosh i mirë. Hajde tash vojna në kanak. Po na pret. Sa e tja shari. Po e përmbyllim. Me ka që të këndërojen. Hajde po e ndërprejmë se nisit për nartin durt. Ka faj. Se ka gjaftat është. Hajde këshyri vishë sa grad është. Pret. O, si jeni? Qakone? Shkemi? Qete? A, sa të në ditë në këtu jam konë? A, shpash mirë. Po, valla. Shkallove mirë? Mirë shumë, super, jo? A, mirë, pejstogu, këta orë tësh. Pejstogut? Për një me, a? Që, që? Shumë. Edhe, shkallut? Mirë, së të shkesh. A, dilni shpesh një, a? Po. Se qka ju të rjekë me orë? Po shumë atmosfera. Atmosfera? Pak ma mirë po po, super. Dhe dani pak ma djetë arsia pëse. Ashtë qare. Këmë legendarë këtë i kemi. Bash. Hej, falim derit. Shrihem një stok, kësmet. Ciao, vëtë mirë. Hajde, ciao. Një stok, pritna. Natë e gatë këtë jam. Ka jashëm. Pas ke poshu? Ne, po ti. Po mare. Kujtim. Falinderi shumë. Jesë asen. Lërsoj shumë. Edhe në gjithashtë. Une për vete kom kalu shumë mirë. Në gjithashtë edhe një misorën në prafë kur të gjithë dhe. Falinderi. Falinderi të lërsoj. Respekt e bëjtë. Hajde, kalu shumë mirë. Falinderi të njerë. Ćao, kaloni mirë. E ku ka ma mirë se me bëko nakon në prekazë. Hajde. Se halak e shtu i lirë dhamët. Që ka tri. A hypëm që atje? Të Skënderbeu. Të Skënderbeu. Shqipërin e tuas.